Zakonisht potencohet se muzika jazz është e lidhur ngushtësisht me jetë. Ashtu sikur se njeriu për të mbijetuar adaptohet, po ashtu edhe jazzi ekziston nëpërmes adaptimit. Improvizimi është ai që e bën të vërejtshëm këtë lloj muzike. Pra bukuria e improvizimit është sinonim i jazzit. Muzika jazz është e papërcaktuar. Asnjëherë nuk e din se çka ka mbas asaj që sapo e kemi dëgjuar. Paparashikueshmëria e bën të veçantë këtë lloj arti. Tingujt e instrumenteve në jazz të qojnë në vende që njeriu nuk ka qenë kurrë më parë. Ilir Bajri është kompozitor dhe pianist. Ka mbaruar studimet në Akademinë e Arteve në Universitetin e Prishtinës në Departamentin e Arteve Muzikore për edukim të përgjithshëm muzikor. Ai është i njohur kryesisht për kompozimet e tij në jazz, por gjithashtu ka eksperimentuar edhe me zhanre të ndryshme si pop, classical dhe contemporary classical music. Ai ka lindur në Pej. Përveç veprave të tij si kompozitor, ai është i njohur edhe për punën e tij në artet vizuele dhe për shfaqjet e tij të cilat paraqesin një mënyrë specifike të stilit muzikor postmodern. Gjuha si mjet komunikimi shpesh herë është edhe mjet i ndarjes mes njerëzve. Dhe me thonë, pavarësisht që mund të merë me vesh në përmes një gjuhës të cilët të dy palët mujna me kuptu, prapë se prapë ne mund të kemi ndasi të mdhaja ose përqarjet mdhaja. Mirë po është shumë interesant që se dhe muzika është gjuhë, është një loj gjuhë, por është shumë interesant që njerëzit e kuptoj një një tjetër në përmes një muzike që eventualisht nuk e marrin vesh. Më thonë, kjo është tema për cilën do të flasim sot me të ftuarin tim Ilir Bajrin. Ilir, mirë se erdhe. Mirë se gjej. Se që thash fillim, është shumë interesant që është njerëzit mujnë me komuniku shumë lehtësisht në përmes muzikës, edhe atëherë kur nuk e kuptojnë gjuhën e asoj muzike. Pse ndodhë? Shumë interesant që është për e tush, se më pëlqej, edhe pse nuk është që di që është mundush më marrë qasë letë vesh me dikant, e s'ki nevoj me kuptu që atë të thonë, realisht. Po është një farë paradoksi, po shka këse gjuha, dhe që është kjo që apo bëjmë në ata është komunikime verbal, është pak abstrakt, po simbolet që këto fjalli përqohen janë letë kuptushme, si për ty, si për mua. Në muzikë është pak përshkak nështë ase o mjetë, është një farë gjuhë abstrakte, është një gjuhë që ka fjallë, po fjallët nuk janë definume shumë kjartë. Gjitha gja është shumë e hapur për se cilë njëri me interpretu në mënyrën që është doan vetë. Që fillimisht duket shumë paradoksale, që është e mundë më në ti më marrë vesh, kur asë ti se din fjallën që i përdori unë që dhe me thonë, e asë unë e se di tonën. A që është e mundë me komuniku ashtu. Në muzikë është e mundë. Se më ka bo kje gjithë për shtypje, që në të flasim një të në gjuhë, po mund kemi mësë marrë veshë shumë dhoja rrët një problemi. A ti është të kundër, a ti e fletë, nështë nuk e fletë të një të në gjuhë teknikisht, kurse gati që s'ka rallë ndodhin mësë marrë veshë, gjithë ka shkallë. Edhe me njëtë që kur, si kita ku njëtë, nuk e kupton gjuhën, momentin që ullësh me bo muzikë me ta, komunikimi është krejtë të tërfare. është një farë, unë e kumë qefi me besu kështu që është një farë, mjeti që të ndihman me pas një qasje shumë humane ndaj personit që para te. Nuk të interesojnë që ka është e njëri, nuk të interesojnë a është shqiptar, qëfar identiteti ka, etnik, kulturor, shtetënor, ose racor, nuk është më rëndësishme. A pëndodhë kjo përshkak se muzika vetvetiu pekoj një farë predispozite univerzale, edhe vetvetiu të anaj kjo i then këto regullat të qenere që pëthuti ndasive, qoftë ideologjikë ose identitarë, ose ku të dhjo. U mendoj që një apri qëllimeve, arsyve pse e kemi artin, kështu njëtë përdiqme, është kjo se artin është një farë mjeti që i ndihman njerëzimit me te i kalu problemet primitive si ndamjet në për grupe dhe armitësite pa nevojshme. Po, në anën tjetër, që duket roli i muzikës është
njëjtësi i gjuhës shumë i madhë në qështëni njerëzore. Në apo gjuhë, s'kishe mujtë kur gjuhë me bo. Gjuhë a neve në kanë dimu me mrisët dhe me ndërtu anije kozmike dhe me vizitu trupa tjerë qëllurë në sistem të solar që është natërisht një përparim shumë i madhë. Diçka si muzika, si duket e ka efektin e njëjtë në aspektin e komunikimit shoqënore, në aspektin e shkëmbimit mes grupeve të njerëzve, edhe krijimit të një farë urës, edhe të shumë të lehtë të bashkëpunimit. Tu i ka përcuj krejt problemet që i kemi trashëguar prej historisë, më dhëmë problemet e gjeneratave para neve, njerëz që kanë luftu për arsyet për cilat kanë luftu me njerëz tjerë, e se kanë kuptu që jonë vlazën, paremisht, ne jemi gjithë njerëz apo jo. Pa, kur i eliminon krejt këto identitetet që jonë të konstruktume, unë e ti jena njerëz, shtu që është... E, muzika e bënë që këtë fakt e bënë vazhdimisht të... Se me thonë, të... E qëtë në pahë vazhdimisht që të e bënë fakt... E bënë të prekshëm, të vrejshëm. Në gjaz muzikë si do mos, se përshka këtë muzikë improvizative, duhet më bu aty për aty, njësaj si Mohabeti që improvizohet, Më të e zidim një temë dhe flasim për atë punë se të një për neve që pri kanë vështrimit. Gjizi merë kuptim një improvizim? Po, krejt muzika është improvizim. Krejt muzika është, gjëshka është improvizim. Kur gjithë s'ka një prej problemeve matë në loja në edukimin muzikor, që i kom hasu në e personalisht edhe për shohalo, është një farë ideje që një pjesë e muzike, se këmë të rrisë muzikore, ka lindë ashtu vetë vetiu edhe një ajo uli ka shkru, se i ka arë një onë, këtë një të prala, ajo është e bazume, ajo punë, për shumë, veprat matë noja dhe të Mozartit dhe Beethovenit, jonë të kanë dalë si rezultati punës shumë gjatë të kërkimore, studimore, praktike të kompozitorve. Më di më si përmeni këta du kompozitorë në dhe deshta me thonë që shpesh herë ka personalitetet të ndryshme që në muzikë, në artë, që nuk e kam përdur gjuhën e të foljurit, por me komuniku me botën, me publikun, por të azam Mozarti, Beethoveni, kam përdur muzikën si gjuhë për me komuniku me të tjertë. Shumë herët e kanë vrejt edhe për aty në njerës që të fenomen, që të faktin që muzika e ka në farë dimenzionin që i ndihman që të ndihman me u marrë vesh me dikon me cilin që thamë herët, së mundu shumë marrë vesh. Edhe për atë e është vazhdimisht të ki edhe një farë rezistencët të futjes të tekstit në muzik gjatë kohës, po përshka këse nuk ka nevoj. Se momentin edhe për në aspektin e bile ekonomik nuk është fort e arsyshme. Përshka këse ti ma mirë është me e marru një muzik që mundet me të shqit në për vendet ndryshme të botës, se vës në një pjesë të limitume të popullësisë, dhe më tonë. Me bo një kankë Shqip, që ka treg vetëm në në apsin ku jo njerës të spaku Shqip falës. Shumë herë... Ka shtyke më marë me gjezë? Unë më gjezë më ka shtyj më marë, masë shumë ti ka qënë ka tërhek, edhe vazhdojnë me më tërhek, është një farë garance që ajo muzikë të japë, ajo garance është një farë e drejtë për liri maksimale. Ti ki drejtë me marë lirinë atë muzikë sot dushë. Natërisht edhe përgjithësit, edhe pasojat e asaj, ti i vetë i banë. Kjo më ka duke edhe si, kështu në aspektin ma bazikë, si një model shumë i mirë në shtatë dhe për qeverisje, se nuk o kesh me mendu kështu. Me gjithatë, gjizë e ka që asë njëherë nuk e din që a do ndodhë më pas. Po, po që shtu është edhe njëtë. Ti se din njëtë që ka me ndodhë. Po, po, në zakonisht projekcionit i kena për talë me zdojë. Po, njëtë është edhe aty. Në me thonë, ti se din që a po ndodhë, po i kini farë optimizmi, në farë besimi, që aja që jetë i bo me njerës, që atë moment ka me pas një farë kuptimi, një farë strukturë në fund, edhe në rastin matë mirë, njerës që kanë arë aty me të ndigju, kanë me qenë të knaqëm, jo në aspektin që ju ka pëlqy, po kanë me pas një përjetim pak ma ndryshë se për zdo ditë. Se dija ka kuptim kjesa të ashtë. Nuk e dit ashtë se edhe Louis Armstrongu thot që një prej gjëzërve të famshëm thot që nëse nuk e din që ka jetu i ra, atër jetu i ra gjëzë. A bujna me thonë në kështu? Është dy kuptimshme. Po, përshka këse thuhet që për me kuptu gjezën, do të me pos një kultur të lartë në muzikë. Po, natyrisht me pas kultur të lartë, është përparësi e madhe. Po, jo në disa, kështu, si me thonë kushte, ose
para dispozita, për me mujtë me... Në fakt, nuk di ako aty që ka më u kuptu, realisht. Se, në më dhënë, aty veç du të me leju veti, njeri u, du të me dhënë liri vetës me, mas pari me mundu me ndëgju dhe me përjetu atë muzikë pa para gjykim. Edhe me kësirë qëfar efekti, që apo shkakton të ti, apo shkakton të ti diqka. Naturisht, disa pjesë të krimtarisë njerëzore, përshkak se jonë kriju me shumë mundë dhe shumë kohë gjatë, po ashtu dojnë, kërkojnë pri, edhe pri ati që dënë mi përjetu njësaj përgaditje. Nuk mund është ti bashkë që kolaj edhe mu ullë me ndëgju një muzikë që është ka marë shumë dekada me u zhvillu edhe mu me kriju një farë kompleksiteti. Nuk mund është me të parën edhe, ose në i pikturë, për shumë, nështë është ma letë me ilustru. Që ti vazhdimisht një gjënë dilemat, qa, a është kjo artë, nuk e di, dhe këshyre. Kriju një raport me ta, mështë këshyre me paradjikim, shko këshyre pikturën edhe me napërat punë. Se është proces intelektual si me ndigju, kriju muzikë, njësaj është proces intelektual me si me ndigju muzikë. Këtë në varet për çka je, aje për hamburger, aje për një ushqim pak ma shëndetshëm për ty. E kena, për shumë, se Gjezi ka linte grupet afrikano-amerikane, edhe ju shpret këto që Gjezi të bënë me uni, muzika Gjezi të bënë me uni i lirë. Me gjësë grupet, këto grupe kanë qenë të nën sklavërie dhe kanë nëzirë Gjezin si diçka me kriju një farë botët vetën, një farë lirijet vetën, brenda asaj sklavërie cilën ata kanë jetu. E ka kriju edhe ka kriju për mu në mënyrën ma humanit mundshme. Është koqa marifeti madhë për një popull, si për një njëri, si për një popull, me e marë prej shtypsit të tëndë. Muzikën e ti, dhe më thonë me e marë ato bile pjesët ma të mira të krimtarisë rocës bardë asaj kohë, edhe me përvu me e lidhë me muzikën edhe me kulturën tonë dhe e më përmes të dyja me mundu me shprejh një farë, jo vetëm lefe dhe ankes për vujtje, po me shprejh edhe një farë ideje për një farë rukëtimi pak ma revolucionar në kuptimin e krijimit të lirive, jo vesh për veti, po edhe për tjertë. Që kjo është ndështëta ona ma e fort e levizis. Po, këtu kina ta është dëbojna me raportin e muzikës me lirin. Po, po. Edhe përsta, ajo më ndaj o reflektu, për këtë arsye është reflektu më ndaj edhe kjo në, edhe po natyri gjezi, në nevoja për liri në gjez, është, përveç që është bazë kryesore, është edhe diçka që stimuluat vazhdimisht. Artistat matë mlajsët, si Herbie Hancock, Wayne Shorter, Keith Jarrett, që mund kujtohet para një periude kër i prezentojshin të njerës, i prezentojshin si njerës rigid që ushtrojnë, që kanë i për cilin regullat. Në fakt, realisht, ata kër flasin sënë, e se duke dhe atërë, e thonë këtë kundër të njo. Arsy, rruga ma e mirë është ti me mësu vazhdimisht, e në me mundu me lejojt vetës liri sa matë madhe, në të shprehun. Atër është ty pas parasysh që ajë liri të regë me vete edhe përgjëtësit edhe konsekvencat e saktume, kështu që nush më konë edhe i meqem, jo veç i lirë. Që kjo, në më tonë, këtë këto që apën thamë për mund, e kanë një farë, jonë shumë analoge me pozitën edhe situatën që na si shështë njemi së tashë. Në më tonë, unë gjezin e sho, jo si muzikë për cilën na kena nevoj në kuptimin veç kulturor ose artistik, po se një përvoj edhe një metodologi qysh me i regullu dhe disa probleme sociale, që na jonë ty e damtu shumë rinin, që po është duhet me natut shumë, apo mduke që shto probleme jonë ty e damtu shumë rinin, e cila pikri që kjo rinin, që po thëmit e shekullit 21, shqiptarët e shekullit 21, po të regojnë një farë talente dhe një farë afiniteti jarë zakonëshme, është gjyna, mos me mendu për këtë punë, ma fel. Si për shambull, aspekti tjetër i dytë që asaj lirije, i manifestimit lirisë në gjazë, është improvizimi. Po improvizimi është një pifjallëve që unë në këtë që është një teme e kom... Kër kom hasto dhe kër është përdojnë, e kom pa që një pjesë e madhe, që është një skurs ka mendu për atë fjallë, që këtu improvizimi përdojnë në konotacion shumë negativ. Për dikon që zdinë me punu, thonë kjo për improvizan. Jo, aj nuk është ty improvizu, aj vështë nuk është ty ditë me punu. Improvizimi është ma përpara karakteristikë edhe t'i pare dikuj që din koja mirë që është t'i bo. I kam pësu, e din shkollën, i ka përvojen,
Po i lejon liri vetës për me për shkak se situata e lyp i lejon liri vetës më kon kreativ, edhe ndoshta pak me i thy barierat për qëllim të përparimit, jo për qëllim përparimit kolektiv, jo personal. Çështë të qysh e ka në farë natyre gjezi. Edhe që aje ka ndimu lirimit, dhe më tonë të edhe, dhe duke se shklavërisë në Amerikë shumë a shumë, se plët levizit tjera që marë rejnë kra. Që të ka shty ty mu marë me gjezë? Ose me këtë loj muzike? Liria... Ka kërë dhe ideja? Mas parim ka pëlqy shumë, baba jam ka faj, mas shumë të zisa haj, këm qenë shumë i vogël, kërë mi ka bli plakat, gramofonin dhe plakat, e ka pa që këm dashni për muzikë, edhe më ka furnizu vazhdimisht me libra, plaka, edhe më ka bli pianon kërë i këm pas 6 vjetë, veç pëse këm thonë që i këm qefë, dhe me thonë, ukë se emocionova fakt. Se përkraja është shumë e rëndësishme një jetë, në momenti kur ti e ki dikon që të kupton, edhe përkraja është njësa i rëndësishme si kultivimi i nevojës për liri edhe për ekspresion. Po, ma vonë, gjatë shkëllimit, kur këm hynë në fakultet, në akademi, më ka pengu shumë rigiditeti i shkollës. Unë shumë e du muzikën klasike, dhe muzikën si, unë e shështë si ma prepara si shkenë, sa si atë, më ka intereson gjithë, shumë intereson pëse funksionan. Që e që folim dhe i tash. Hala nuk e di kom qartë pëse funksionat. Po në shkollë të në fakultet, ajo mënyra edukimit për mu, personalisht, ka qenë shumë e ashpër, shumë rigjide, edhe nuk mu ka do kësi, diçka që në kam ndimu me përparu në aspektin muzikur, në drejtimin që unë kom qef me përparu, në atërisht, kom pas qef, edhe hala kom qef. E ma një gjezi, njerës të... Ka qënë si një farë arratisje pej akademisë. Po, edhe vagabondat artistik të asaj kohë, si Luan Osmani, përshamu njëni për muzicintave, për mu ma të rëndësishëm këtë vend, që naturisht nuk një fitë atë aqë. E për cilët këmë su shumë për gjezë, se e ka qenë njëni për gjezë instrumentistave të parë këtu, që e ka kuptu për qëka o fjalla, ose që e mundu me kuptu për qëka o fjalla. E, ma ne i për mes atëri, ma ne i me Besim Gashin, kemi bu një trio, edhe kemi fillu me eksploru viteve në leta me jazz. Nuk kemi pas fort ide edhe as dije, as ide që jem të bove, që ku një farë nevoje për me dalë me bu muzikë. E, ajo, aj dimenzioni që shpesh vike policia në gjysë muzikës në qirë që njashtë, e bëjke edhe shumë ma të rëndësishëm me shku në... Jep një kuptim. E bëjke, për mu e bëjke ma të rëndësishme me shku me bu muzikë në kafeqë, natën, edhe me pas sukses se me shku në fakultet. Kërë e matë sa kështu, të shabë, që kjo ma i rëndësishme për mu. Unë e përkuptoj që shkolla është me rëndësi e krejtë regullë, po. Në qatë moment për mu, edhe vazhdoj me bezu që ajo është aspekti që është ma i rëndësishme se me majtë me zërë diçka në strukturë që nuk o të funksionu. Ma mirë është me provu diçka tre, po këtë jem të improvizimit. Ma mirë është me undu me kuptu fjallin improvizim për një majtë, dhe me thonë, se me përdur lidi e validje. Ka shumë fjallë që i përdurim, në është se. Po, gjatë kësoj periude që ju që këni bu jazz, sa ka qenë shëqënia këtu absorbusin dhe i kësoj muziko, ose sa ka një farë afiniteti për me pranume? Si gjatë këmë botë, gjitho gja e re, në venë shotë dhe të shumë bukur, gjitho herë është regullë, kërë mundu është me kriju në një vlerë, ti gjithë mund hasë në rezistencë mas pare. Si në gjitho shëqëni, edhe në automat avancumet, këto e ka një farë rezistence, edhe nuk përhapen fort liht. Po Prishtina e ka një karakteristikë shumë interesante, edhe kjo është verifiku në Jazz Festival, edhe unë jem të përsëriti gjatitës ma shumë. Në fakt, Prishtina është e ka një karakteristikë tjetër fare. Këtu publiku është shumë ma i gatshëm me ndihmu për përparim, edhe me qenë aktiv, se sa bota kriju, se se komuniteti që ka qefë me thonë vetës artistike, kulturore. Mështë që di që është publiku mundohet, edhe i ban krejt, vjen për shpis, pagun bilet, veshet, ndrejqet, vjen edhe të ndigon, edhe mundohet me të ndigju, edhe nësa jo nuk është nështam fort përshije të me qëfarë në mësu. Për deri sa kjo pjesa artistiko-kulturore edhe akademike, nuk e ka të zonë fort anë qëtë karakteristikë. Ka një farë arogantë?
Po, mundesh me thonë arrogant, po unë kisha thonë ma përpara një handicap ajo sin, është pa logjikshme dikush që ka që pretendon se si niveli mos më kuptu, mos më pa përparësinë që ka. Dhe jam të generalizuar natyrisht ka plot njerëz në të dy sfera që i shuhin ka, edhe këto njerëz që kuptojnë. Po, kur e mat kështu me përçinje publiku tregon vazhdimisht një farë tendencë të një farë vullneti shumë më të madh për përparim artistik e kulturor, që është një se krijues njëjtë në Shqipëni, identike është. A mujnë me thonë, qëfar muzike në dëgjën je edhe karakteri ti ose se nëse thuj në përshështë një ndonë është pak rezik, jo. Unë e kom qefë shumë e bo analogji me bukë, me ushqim, se shumë gjajshëm. Qfar buga, qfar ushqimi hanë, që ajo ka më të manifestu në trupë. Edhe në menje, shpesht. Me thonë, nëse hanë shumë, je egoist, je undë, edhe hanë pa kontrolë dhe nuk lëviz, di e të shkime për nu. Nëse je e kupton që ti, me ushqimin që je të fut në trup, ti je të fut material në ndërtimor, energji në trup, me thonë, dush me majtë një farë shëndeti, njëjt është me kokë, njëjt është me, dhe me thonë, njëjt është me muzikë, njëjt është me artë, këjtë në valë pëjteje, që është prapë, po thëmë, karakteristika që po këtë nga të gjezi. Gjezi të thotë vazhdimisht të, këtë në valë pite. A përdo mu me fol me njerës, a përdo mu marrë vesh po. Nuk ka balë me thonë, unë e po du mu marrë vesh. Du është një pas para syshi, ki njerës para vete. Du është me hapë sytë dhe vesh dhe me më mundu me gjithë. Jo vë gjukë për bashkë, po edhe respekt për bashkë. Në kuptimin që na unë e të jena njerës, asë një pindeve nuk është asë më lejt, asë më poshtë, pa parasysh të thonave historike, ose... Për shembul, kjetë që pëthu në përmes gjezit që kitë varët për i teje, nëse përkthejna në shëqërinë Kosovare, para viti 2000 nuk është në varë për i ne. Jo, vishë. Edhe mas viti 2000 është në varë ka pak për i ne, po prej shpollis pavarësis në varët për i neve. Në më thonë, edhe shpesher në përgjësi si i ku me dhëpse në varët për i neve. Unë mendoj që edhe atëherë në varë për i neve. Se po, na kemi qenë në nënkupim, po i kemi marë, se unë letat më kujtojnë shumë mirë, se është periud shumë erë një teme. Është që di që kom qenë kogja produktiv në atë kohë, kom punu. Po, kështu kom tendencë me harë, mos me kujtu në letat. E këndu zë plastina. Edhe arsyja pëse, mas shumë të jo pëse, i kom një farë ndjenjët ithë të... Të një memorjeve cilat, kur i analizaj sot pikti kanë vështrimit, nuk ki ndryshme me arën për fundim tjetër, pas me tonë, shumë jena popull i pa aftë në situatat saktume. Shumë jena popull i pa aftë, sidomos në raport të trajtimit të njën i tjetërit. Oshtë të qëdyrshme sa jena të mirë edhe një koqirë në raport me jo shqiptarë. Oshtë të qëdyrshme sa jena kryk put kundërt me zveti, edhe pa logikshëm, edhe në momentin kur nga kena interes të ndërësia, është një farë mos durimi i qëdyrshëm, që unë jo kom qef me ma përpara me besu që është në i qregullim përshkak dhunës edhe është pasoj e traumës të përvojave që kemi pa. Me që thatë, ju përmend një vitët në dhejtak, thuhet se kemi qenë shumë solidar. Po, ka pa solidaritet të shëshni, po ka qenë i limitu, edhe ka qenë shtrydja e sëcëdis i D3 për i gjithërotës matë vjetër, ka qenë shumë ashpër, shumë e egerë. A ka qenë solidaritet real, apo ka qenë i varë solidaritet për i frike? Jo, ka qenë solidaritet për i nevojës për me trajtu një tjetërin, për me kuptu. Po, burimin e ka pasë në frikë. Dhe është qashtu, për kuptu e ka përshkanë. Është pashtu karakteristikë për shqiptarë, që momentet kërë e kena shumë fështirë edhe kërë tutëm, na shumë i nimojmë një një tjetërit. Edhe për edhe këtë sejmë për para dhe mbrime dhe bilet kitë botën me mobilizu marë më randih mu, që është... që kjo është aftësi për mu. Pa e tjetëra, pa aftësia për mandej në liri me ndimu një tjetërit edhe me stimulu ngritje në... në piramidën shoshnore me stimulogitet vërtet, në më tonë i afti me hypë, me ndihmu me hypë në shkollë. Pse? Qysh pse? Për ti ki interes dhe ti, edhe nëse s'ti intereson me shku që ti, ma ki interes me qitë aftin në krytë, cilës dush hierarki, ose shtetit, ose shkollës,
se dikon që ka merita, që fara dukofshin ato. Nuk ka rëndësi që shumë merita. Merita, bravo, po, nëse ki pozit edhe përgjithësi sociale, anin, që përdojnë fjallë banale, anin, ku i kanë vendin meritat, duhet ide dhe guxim dhe vizion me pas, për qysh me ndihmu se gjeneratët tre të shqiptarëve të shekullit 21, që ta si po flasë, ta thmi të shumë talentum, qysh me ndihmu atyne me u zhvillu dhe më bo konkurent në botë. Jo, gjithmonë të mramët në bira mramë e kavallit, si PISA 2016. Qepe bojnë anë, po du me ditë me ndimin tënë, qka ta mërmenja, që është kisho mujtë me ndimu kësaj gjeneratës rej? Qka do të me ba? E para, si prind, edhe i sigur që apo tasë, shumë i binëm, mos më përzi fërtë. Mos me kalëzu fërtë gjeneratës rej, qka du të me bo, që është du të me bo? Si prind? Po, edhe si prind edhe si gjenerat, që është, mas pari, i përveç që është pa logikshme, është pak edhe pa moralshme, cili për neve për kuptojnë realitetin që është duhet. Në te këshim kuptu realitetin mirë që është po pretendojmë, si këshim pas punë që është duhet, këshim pas shumë a mirë. Po, dhe me tonë, bota është ndryshu shumë shpejt, ne kemi met mrapa në kuptimin, jo që është dojmë, kena met 50 vjetë mrapa, jo, na e natu jetu në vitin 2018, si ki dynjaja, nuk e natu jetu në vitin 2068. Në me tonë, ajo që kemi jemi mbetë mrapa, o që në kuptimi që së pëmundemi me nëzënë kështë si hapen me botën e zhvillume. Edhe ka, edhe kjo ka arsiti. Po në gjenerata e rejë për të regon afinitet, për të regon që ka edhe potencial, edhe talent, edhe vullnet me nëzënë që atritë. Na me këtë regu këtë në që a duhet me bëha? Së pëmdo këtë e legjikshme, ata janë ty e kuptu që a duhet me bëha. Na duhet me kriju kushte që ata më mëjtë më zhvillu, që i bjenë. Që na duhet me hek dorë për këtën e për kësaj, së më di që shme thonë, asë që faqë që regullimi është kjo, për nevojës me i marë tritë edhe me i testu në fund shkollës mesme, me pytje pa lidhje, me testën pa lidhje, me rejim që si ka hije shekullet 20, në periullë shumë të kese shekullet 20, me kontrol, me dënime, me sankcionime, e për diri sa në shkolla nuk i lejohet me majtë kompjuter, nuk ohen e internetit. Nëse kjo t'ingon në logikshme për dikon, unë dështaj vazhdimisht me kuptu qëtë logikën e shështë njënë tame. Edhe ndi vazhdimisht atë gjeneratën tame, prind t'i thonë, jo se kompjuteri për i mërë shumë ku, jo se... Qështu më të ishën edhe mu kërë me shahë muzikë, ose dikush kërë me atë me hobi, jo se po të mërë shumë ku. Në raport me qka, po mërë shumë ku. Në profushatat të ndërshme zëdhore politikanë kur dalin, ose edhe në prononcimet të ndërshme, e thojnë e ka një fjallë retorike për i njën. Në onë një thotë që e armja është e juja. Dhe kjo pi bjenë që tashmja është e jona, dojnë me thonë ata. Qënë në atë krejt edhe ata na, unë e ti, edhe mos më tujmë o ju se shumë për njëna pëllak, ti. Na jena produkt i qësaj shëshnije, tonë. Na jena produkt i qëti universitetit, i qësaj shkollë, i qëti mekanizmit, i prindve tonë e kulturës shqiptuarë. Qa po më bëngos edhe po më iritan shumë është nevoja konstante në shëshnije me u da në grupe, në tabore, në parti, edhe me gjujtë lëshë një një tjetërin vazhdimisht, me fajsu një një tjetërin, me lypë me shtimë burë një një tjetërin. Baba e më ka qenë avokat. Pre vitit 89 dhe vitin 99, si mas ti. Dhe se e ka qenë edhe aktivist në këshilin, një një prej njësuzve të këshilit për mblodjën e detave, dhe lirive të njëriut në vitive të 90. Edhe kam rojtë rastë shumë politike, që kam për... Ajë më patan që diku një e treta e popullësisë Kosovës e ka kalu në një kohë në për burgje. Nëse ka popullë që s'ka nevoj për burgë, ma shumë se na, unë nuk di cili popullë ka. Edhe në anën tjetër është nuk e kuptaj, nuk me më arsitu kërkan që për qëfar do arsuje i gëzohet burgosi se kujdo. Nuk
është tragjike është, edhe nëse dikush e ka Radikon, edhe kishte tim burg, edhe kjo është tragjike. Nuk e kuptoj këtë nevojë konstante për me fajsu. Pas me arsye tu, nështa, më mundu me më shef, po aftësin se s'po di që me bo, edhe hajtë me lu fajnë dikuj se une nuk im të di që jam të bo. Nështa për këtë punë. Po, na dhe përshka këtë paafësis të politikanëve, jemi vetëmi vend që jemi në një farë burgu, karshi me botën, botën përëndimore. Jemi të blokumi, vetëmi vend që s'levizim, edhe kjo është një loj burgu. Bile si do mësë psikologik. Po, në në tjetër e kjo e ka një farë dimenzioni optimist. Nëse paafësia është problemi janë, paafësia është sëndi regulushëm, është ishërushëm. Po. Po nëse na shkojmë me një tjetrin me akuzu, me fjalë trona, që shpojnë një dhe sportistat për akuzojnë për trasti, qas lërgë është ku kjo punë? Nuk është normale kjo. Nuk është normale sportistit mi thonë që është në diska. Po kjo është që është, me gjithas kjo është që është devalvu rëndësia e fjalës. Po desë, po më ndohet heqë për këtë punë. Po veç, sa do që ti si shështë... Për shambull, edhe Miloševiqi, po edhe Hitleri, dhe se cili diktator, se cila luft, këshyrë me zhvesh njeriun prej qenje si lënështë, po para pra kesh ke bot me fjallë. Po, apo, unë spekutoj pse e bebojmë nga këtë punë, që nësë këna, nësë këna, unë e ti nuk jena Serbia edhe Kosova, në jena njërë që jetojnë këtë vene, apo? Po, jenë mardhonje të pushtetit. Pushteti, nuk e di. Unë është një ego e fuqishme për pushtet. Po, po, pajtonë. Folje për shkollën. Cilë është krahasimi që kishe mujtë mja bo shkollës ti kërë ke përfundu ose kërë i shkollu edhe tash fëmijojët? Shumë pak, andrë shumë. Pse? Po, nuk ka qenë mirë asa të herë. Po. Se unë e mbaj mend edhe shkollim, unë e këmë da shkollën gjithë, edhe halo, kam shumë interesim të matë për shkencë, gjithë më këmë pasë. Kanë interesu shkencët. Shkollën e mesme këmë kryurë matematikë, bashkëpunëtor matematiko-teknik, jo shumë i mirë. Edhe më kujtohet që gjatë këtë procesit, gjatë këtë viteve, raporti me smeje edhe mentorëve të mi, mësuzve të mi, ka qenë gjatë mojë që shtu që po të foli, rigid, militar, kjo mësuzit, i dush me boqat të tajzë, këtë zemë, me livrit, dush me dajtë non-stop, që shtu me vitët tana. Edhe kërë analizaj sa më ka pru mu që ajo leverdi, sa kom pasu në leverdi për shkollimin që kom pasu publik, edhe prej ati që kom pasë në shpi. Kuptimin që unë e kom, për shkak se baba jam ka qenë biblioman, ka pasë libra shumë, unë e kom ka luft minin të ledzu shumë libra. Plus introvert pak, së kom pasë qefët me dojnë. Që të libra që të kam pëlqyës? Që kam ka në zonë dora. Po më nëjë, po për shemull... A ka në i libra në autor që uf, ju ka lëmë bresa? Uf, ka sa dush, po për shemull Kafka është një prej... Se po më qënë tërcetë se maj interesanti, po një i të nkoj e kom lezu shumë i ri edhe më patë... Qëka të Kafka? Ti se ti... Metamorfoza. Metamorfoza, akon e para. Përjetimi që asaj, kërë kom lezu, edhe lidhjes me njëherë automatike mes realitetit edhe jetës të amën pej edhe situatave, u konë shumë i fort, edhe u konë shqetsus, shumë, shumë shqetsus. Po në alën tjetën më fascinoj këtë qështë e mundu me ledzu diqka edhe qatë shumë me të... Për në me, jo falsë, se këtu ki njerë që që në ledzojnë Shqiponja, Shqipëria, dhe të janë njës me aktrua aty qatë shumë sa e njës me dhonë, o, s'ka nevoj, bre, që ka që shumë, të najdojmë Shqipnin, të najdojmë Shqiponja, dhe të... Gregor Zomza i Kafkës është... Gregor Zomza i Kafkës është real, nuk është... Të kretë e Kafka janë real. Po këmë lezu për shumë shumë dhe fantastik shkencore. Shumë, gati krejt. Për këtune të njotënave i këmë përbi, kështu. Që aja ko një aspekt i mirë i jetës në provincë. Në ko një farë përgaditje për Prishtinë. Pasaj këtu? Këtu ka qenë kogja dëshpruse. Prishtina të të shtatës ka qenë shumë provinciale. Shumë provinciale. Jo veshë në pamje, po edhe në sirje. 89-90, pa të fillu një farë, kur është e kurizi, fillu ndo bandita, do vagabonda, do rrugat që me kriju hapsina, situatat reja që ishin interesante. Po manej,
u që nacionalizmi një Jugoslavi edhe këput i krejt, gjithka, e neve na ishim kështu veç gati për planet e Miloševićit. Ta na u këput krejt, ta na fillojnë shqiptare me u organizu, po në qatë organizim, për tam, të asë përkëtë jem të ajo pjesë që folim, në qatë organizim, ne kemi të regu shumë një farë handikepi që diqë. Edhe për kunder solidaritetit, edhe për kunder dëgjushmëris, në kuptimit, dëgjushmëris, në më tonë, është Ibra, është Lidëkëja, këtë përshkëm që ndej, okej. Okay. Këtë përshkëm se qashtu është, që ja ka qenë si me thonë, rruga, në kuptimin, në më tonë, që kjo është strategjia me Serbin të ashtetutje, au, okej. Okay. Në levizje patësore, që da ma ndi u rezistencë patësore, që da u kësuj shumë shpejt në rezistencë pasive. Edhe, kush do që gudzeke me kritiku, këto u balafaqeke me shumë fjallë edhe të qasje shumë agresive. Që nuk është e reje kjo, sile e keqe që kemi vëzë vete. Po në situatë afrike, po mobilizohemi. Po në situatë lirije, që ditërisht, ki televizionit në bushëm... Po veç kje shumë kafshërore. Po, se dhe kafshë kur të shojnë edhe kafshë zebrat kur të shojnë rrezikun prej Luanit, bëhën grëpë. Po, na kafshin edhe na, dhe në qëve që në të avancume, natyrisht, dhe i diko. Unë e besoj që kejtë kjo sikletë dhe kjo ndjenje këto, ndjenje një farë ofendimit, që ditë shumë që po ja bëjmë një një tjetërit. O ma përpara i ka rojtë në kompleks inferioriteti, një farë ndjenje të që na jena zdim sa duhet, e ku marë pozitën zdi, tash mos për mëzojnë që zdi. Kjo ka rojtë edhe në edukim, mos për më zënë arsimtari që s'këmë suhe ma qëtë njësh ma prish suksesin. Nëse prish suksesin, shkon shpi të bënë horë. Shpia, të bënë horë, këshia, dhe në... Të shka lidi që ti tonë vitin i ki pas kitë pesi. Në njësh o këmë bëllë me marë dhe ti mu... Sa bëtam, është një farë trajtimi i egrë që në e bëjnë një tjetër. Po, kje që apethu tash, kje që e që e folim në fillim... Kemi problem komunikim. Po. Nuk dina me komuniku. Ose se cili... Edhe me menu pak. Po, normalisht ai për me komuniku dësh edhe me menu. Po. Amo, dëmonë, kena tendencë të zhveshur të pushtetit në raport me ato që po komunikojmë. Po, po. Edhe ma shumë e interesant që aja. Mu ma shumë, nëse unë e ti flasim për mu, parimisht, ma më rëndësia me fitu debatin, se sa me arë në i përfundim të legjikshëm për veti. E, ajo, natyrisht, është si mjak put një nëndorë vetës është. Se, se të të njeri, unë e besaj, ti e unë, kur ullësh edhe, unë edhe i mëndaj gabimit njëtë, në që akon bo keq njëtë, që atë jonë gabimet për cilat nina keqe dhe mjenë mare. Edhe më nëjë kujtoj, i identifikoj disa apitin, edhe më nëjë, mënduna me kujtu në qëfar gjendje këmë qenë. Edhe këmë kujtu të gjendje në cëtën këmë qenë, këmë qenë shumë i sigur në vetë vetën, plot vetë besim, 100% i sigur që e këmë mirë, në së cilë në rast. Edhe këmë ka shtë një anu, dhe më thonë, okej, dhe më thonë, kër jam qasi gjendje, kër më që e këmë mirë, 100% jemi sigur, në tjeshtë jam përgjysi i aftë me gjyku drejtë. E ajo kur nuk është të mirë. Sidomos nëse je në bisedime me armikun. Nëse shkon në Bruxelles në bisedime me armikun, e në kilion vetë vetës lirin, me tonë ka dole se nështë asë që më të lypë që është duhet, ose që ka duhet, ose që më të ju kuptu që apo lypin këta. Rëziko është që pash, mund është me hupë. Nëse kjo vjen pri këto e më fjallë të muzikantit, se të njëri që e merë muzikantit seriosisht, ka thonë bëve e, nuk është tjere normal. Me gjithë thotë, muzikanti jetën në shpjesë shëshnisë, nuk është dikush po, që... Nuk është dikush që rënë kështu në margjine. Se zakonisht tendenca është që me thonë këta e muzikant, ose këta e artista dhe... Me një farë përjashtimi, po nuk është bashkë... Një pjesë mitë fojt e kanë vetë muzikantat artistat, se ta vetë, anë në pretendojnë me kjo nëjë në ndryshe. Qysh ndryshe? Ku dalimi mes teje, që vanë emision, me une që bëjë muzik, ati që del, buk pjekësi që maron buk. Dalimi o teknik, se të dipi neve mundot me bon një pun, prej të cilës nuk përfiton veç vetë, po përfiton edhe shoqënia. Përsta e merë rrugën, të njerës, kur marim rrugën, me nëjnë që po marim pare. Ju, ti, nuk, mani, ata, kjo shejqin si ti kuptu që ha pare, ja. Pare, është mjetë me cilin ty shoqënia, ta këthen borgjin që ja ki boti, i ki kësuj një shërbim, edhe ata që buk pjekësi të ajo bukën.
shpeshherë thuhet që njerëzit që sa më pak që din, qas më shumë vetë besim kanë. Kështu që edhe nasi shoshni po më duket që me gjithë tonë këtë vetë besim që kemi, mos është për shkak të mosdijes. Mujna me identifiku shumë probleme më rana një emisioni. Bëllë nuk delë një emisioni. Mirë po, ka një herë është mirë edhe me këqyrë qysheshe. Për shambull, një ona është shkolla, po nuk e vetë shkolla. Jo, në më dhëmë, për kundë kretë që e thamë, unë jam shumë optimist. Në kërrime të mitë e mi, unë optimizmi e kam si dozë, rimbushje të optimizmin të temë, edhe për kundër edhe traumave, në shtatë pjetë jetës, edhe sendeve të përjetume, edhe pëse unë e kom pasë shumë fatë mas me përjetu shumë keqë. Ashtë që unë e besoj që kjo gjenerat, edhe për kundër mësë përkloja, s'ka me të regu, edhe për të regan rezultat. Majlina Kelmenin e ki, Noren, e këto jënë shambull që nuk ka të ndalëm, pikap është 25, shkon botë kampion i botës. Po përë, po edhe me pas përkohet, në ke kampionë, së më bëmi. Jo, veç për du me tonë... Nuk është qëllimi më bëkit kampionë. Jo, ku për du me dalë, është për tonë paramenu, me pa të regu qëfar suksesi, këshim ujtë me mbrinë, është, me të regu një përkohet e matë madhe për qëtë aktivitet. Qysh, ashtë nuk është ka të regu, për mu, për mendim të tash, kërë bëna në regjinë e kësaj, para me ndohë, na, pri nesë, pri i që ti semestrit, me fillu në shkolla tona, krejt shkollat fillore, me i furnizu të mitë me laptopa. E këmë logaritë, 350.000 nëzënës, 200 euro është një laptop, okej, për nëzënës, i mirë, që mundë me shpizu, është 75 milion euro. Na, aguim dënime ka 50 milion. Në të nami një pëtëz, mundëm 4 vjetë ashme spaku, një gjenerat trive me i ndihmu me u arsimu edhe me u de-analfabetizu në kuptimin e analfabetizmi sa të ka fillu më bo shumë ma i koncept shumë ma i madhë, nëse zdim me përdojrë kompiter, nëse nuk din scripting, pak bazike, nëse zdim me majtë desktopin, sistemin operativ, për disa vite, mund është mu konsideru një farë analfabeti funksionalit. Mirë, është ka shumë që thojnë unë jëmë optimist, por problemi është që me një politikë të tilë, me një klasë politike, me një korupcion që flitet të përmasave që të freksan, shpesher optimizmi të qysh do këtë dhe si nësis. Po, ardim se optimist, se korupcioni i përmasave tila nuk ishë mujtë kur me u... me më përmbajt, pa përkrahjën e neve që është njësë. Që është një të në kohë, problemi dhe më tonë është pashtu zidhja. Të kënë se na nuk dojmë me pas pushtet korruptiv. Që ka thonë gandë, njësja për vetës. Vëte? Jena dhe në fajtorë. Po, jo fajtorë, nuk përlypi fajtorë. Jesë marsë. Na jena, qëtë periullë që përjetojmë, këto jenë prapse prapë konsekvencat dekadave, dekadave të gabimeve të pararësve tonë, edhe popujve për rreth. Të jënë që ideje Jugoslavisë që njërët kanë filluar në gjumë me atë ide, në maru keqë edhe konsekvenzat jënë aty i jetu. Por kjo zdo me thonë që nësë nuk kena rrugdallje për kësaj situate. Shumë thjeshtë. Aba me ditë pse në Prishtinë nuk është se cidi supermarketi i Prishtinës i mbushën me djathë për Shqipënisë. Unë kom qef me ditë këtë sa. Nuk e kuptoj pse që kështë një, që ta biznismena, që ta trektar, nuk e importojnë djallin për Shqipënisë, e importojnë për i shteteve, me cilët vazhdimishtojnë që jena në konflikt. Atë është, me alun fajnë edhe për këtë sjelje për shtetit? Nuk mëndaj që oferë. Edhe nuk mëndaj që kur farë, nuk mëndaj që mund e me mri kudo, kudo, asë një përparim nuk, kështë e historinë e njerëzimit, asë një përparim nuk shtërëngesa, me dënime, me ligje, me burgje. Asë një përparim. Në ashtë ta situatat caktume mund është më bajnë kontrol. Përparimi shkonë kërë shëshnija e rrisë më mësu me falë një një tjetërin. Përparimi shkonë kërë shëshnija e kuptonë që nuk ka drejt me shtyp një njeri pëse o femën. Nuk ki drejt ti më që me thonë dikuj, që bo ma që ta këtë punë. Nuk ki drejt. Qatele njësë përparimi. Qatele ndronë edhe shkolla, ndronë. A më kjo është kërkon ndryshim të mendësisë. Po,
dhe këtë probleme është që shëbojnë. Apo të në mendja që është të ndryshu, mendësia, e shqiptarit në shekullin 21, apo duket ajo, mu për më duke që po. Interneti, smi, gjenerata, rejo, është ka gjama ndryshe. Më thonë, patriotizmi të tëne, patriotizmi të mi vetëmi, është këtë ndryshe për patriotizmi të babës tëmë. Teknikisht është njëjti sand, po mu, personalisht, kjo e smive të mi të ndonë. Cilë është patriotizmi e të? Oh, këmë t'ingu dhe si ata hipikat e shtëllitave. Ishë da është? Kësa herët, unë e më bërmu, kësa i ri këmë qenë kur këmë mënu për të sana, e këmë po që atë në ketjen a njerës, kër kësh nuk është ma i mesim, shumë ma i mesim, kër kësh nuk është shumë pudallë, që aty dyku. Dikush ka afinitet për këta, dikush është 2 metra i gatë, e zdinë më rritë basketbol. Dikush është që ka që mina, e të banë lesh. E kam vritë që s'ka, mes me e ti, ma për para ka, ma shumë pak, ma për para ka ma shumë gjejshmëri, edhe barazi, kështu, esenciale, dhe më tonë, në aspektin e egzistencial, në realitetit, se sa në një, shumë ma pak ka në i, më tonë, unë e i bi pianos ma mirë se ti. Nuk ka nëjë sanëtjetis mundu shme bo. Nëse danë. Dhe më tonë, kjo më ka ndihmu gjithmonë edhe në raport me sërbët, edhe në raport me armitësit, kështu, edhe personali, po edhe më ka ndihmu me pas një qasje pak më shpresaj ma racionale. Këtu jetë të folë edhe për një temë shumë interesantë, për punën e talentit. A eksiston talenti? Ditë a ditës që më ty dyshu në këtë. Unë më ndihë që bile... Ka talent. Tash pëmdu këtë që është ma përpara, ideja talentit është ma përpara, që është unifar, po aftësie për me spigu pse dikush është në gjenje me bo diçka që unës jeme bo. Pse dikush qohët për... Unë është tash për isho, një pianist është i Gjakartës, Gjoj Aleksandr Thirët. Unë herën e parë, videon e tina në piano, është jazz pianist, Vidën e pare, kom pa online, kur e ka qenë 12 vjeç, ose 11 vjeç. E nuk kom bitë pa mendë. Së përshama e besu që dikush, që një njeri, edhe për kundra zaj që të ashtë që imi në gjajshëm, shumë shtirë me pa dikant, të bo diqka, 11 vjeqarin, të bo diqka që unë e që 30 dhe kusa vjeç, për mu i mirë në fije. Djo në dy pozita që imi në shme marë. Nja është me thonë, po këtja ka falë zote, ose kjo ka super talent, ose që për mu nuk është shnosh, ose është e dyta me thonë, ka dole se ky, nëse kjo të ju kuptu, edhe unë ishtë dashë me kuptu. Nëse një me të veqare ka kuptu, edhe unë e 50 veqare me eksperiencën, dhe ishtë dashë me kuptu njëjtë në sen. Në është ave që kanë vështrimin e kam të limitum. E ideja talentit për mu është kanë vështrimi limitum në ajqa se në qëtë i potencialit human. Se me në kështu. Ata mërmenja që njerës që vinë koncert me ndëgju muzikë, jo në talentum, asë jo në talentum për muzikë. Qa për nërmenja? A shko njeri pa talentum me ndiku muzikë? Sko lidi kemë, veç a i pëlqen. Po, veç të dvynë me... Adin, ti nuk shka me ndigju diçka që s'ki... që s'mundosh me kuptu, që s'ki afinitet për me kuptu. Që përdu me të thonë është, si aj që i bën muzikë... Ta shë ka talent dhe s'ka talent? Ka. Po. Ka. Si pas teorisë të talentit, i bjen që nuk... Dhe më thonë, nuk ka njerës talentumë dhe pa talentumë. Këtë kanë talent. Dhe më thonë, është veç... që është a matter of degree, që është i penship, që është i sasis, me thonë, adin. Kush sa e ka? Po, me thonë, dikush, une, kom pas një farë vazhdimisht tendence me bo muzikë. Kush sa e ka dhe sa e ushtran, sa e praktikon? Që i bjen, që është para dispozit, në genetik, në shkencë, kjo është të spigume, s'ka nevoj me përdur fjallë mitologike, si talenti këti, a ka fëllë talenti zoti, ose kjo kalin me... Jo, është paradispozit, si paradispozita për më konë zhytës, për nëtus. Dë më thonë talenti, dë më thonë aspektit teknik nuk ka genial. Pse? Sado që mundësh me thonë Van Gogh ka qenë genial, t'i kësi ki sot plot piktur që mundësh me imitu dhejnë dhe dojtë, bilet tasha dhe kompjuteri, pa imitu në pashën problem. Lehtë. Dë më thonë, nuk qenë ka të Van Gogh talenti me rëndësi i vizatimi që shtë ndëna, kjo talent mira pianos, nuk është ideja ty. Talenti është manifestim i një farë jo kreativitetit njërzur. Ajë që s'ka kreativitetet, këtë ka diska speciale. Jo, ajo është proces intelektual. Këtë njeri, o ullë dhe ka mësu, ka punu, e ka zhvillu qëtë aftësi. Gjuna me marë, se të cendë dhe mi thonë talent.
e paradispozita, nëse dikush të regon paradispozita, ajo është paradispozita, është genetike, është sendi gjoftë në shkencë e spigushe, s'ka nëvoj me mitizu. Fatkecija është që halla përdurët, sëtë në, për shambull, një për testeve që me kanë bo mu në shkollë, fillim, ka qenë testi, a ka mu në talent për muzikë, sa banale është, e bëj që një figur ritmike, unë i kisha 6 vjetë, i frigum me trem, koza introvert, po më qenë një hapsir tre, edhe një i madhi, një i rritur, ma bënë, pa hiqë, pa introduksion, pa kur gjo, pa thonë mirë dita, po, ullu, përse rite, ti e thmi, ti ki 6 vjetë, 7, edhe unë me mundu me përse rritë, e i rëbike pjanës, këna, unë për i frigës, për i tremës, nuk më këno mirë, s'pas ka talen për muzikë, edhe më kanë kësu në shpesit, pa talen të më për muzikë. Më tonë, kur mundohesh me një fenomen shumë human, që të nevojen për me kriju artë, me mitizu edhe me zhjith, që si kryon qësi metoda, që shumë kujtë, sa njerën unë e takoj që më ka thonë, unë e këm mushtru piano 3 vjetë, 4 vjetë, veç më ndaj e këm lonë, se më ka bu bajat pëtusja, më ka bu bajat kje, më ka bu bajat, do konë shumë shtilë, s'ku më mushtru, edhe ka piano në shpi, halo, edhe kur se prek me dorë, e unë e thomë gjithmonë, po ti ki piano në shpi, po në kur se më bu pianisti mirë, morës nuk ka lidhje ti ki piano në shpi, pëse s'pëllun piano, pëse përdo më bu pianist i koncerteve, pëse pëse të vetës qëllime që asis, nuk jonë reale. Pjeri piano se i kënë shpi, bënë muzikë, se bënë mirë, mirë është për shnetë shumë me bënë muzikë. Mirë Iler. Balë folja. Faleminderit shumë që ke këtu, dhe sa më shumë muzikë, të mirë. Nona jame ka thonë i senë shumë të mirë, dhe po mundon jame që du të me ndigu nonën, na shqiptarë, si dhe mësë, se në mesin ndigjim nona të falë. Shumë shpesh më ka thonë, djallë jam, ma shumë muzikë, ma pak fjallë. Ma shumë muzikë, ma pak fjallë. Që ku zëruar, ka që keshën falim derit, natën e mirë.